Ditët me fat po vinë për klientët e rjetit të dyqaneve Neptun. Madje ata pagesat mundi kryen edhe më këste përmes gjirollogarive bankare me 0% interes. Ditët me fat cilin edicionin e 4 këtë vit, si përgjigje ndaj kërkesës të shtuar të konsumatorëve, ditët me fat ofrojnë produkte me çmime jashtëzakonisht të mira. Veç tjera që kanë mundësi të antarësimi si çdo herë tjetër në programin e Besnikëris Happy, nga ku mund të përfitojnë benefite të ndryshme. Të gjitha produktet e kategorive të ndryshme do të ofruar me 60% zbritje. Po thuj se gjitha janë të kërkuara që ne i shesim, kryesisht duke përfshirë gjitha kategoritë, teknikën e bardhë, televizorët, telefonat, laptop, elektroshtëpiake të vogla, dhe gjitha brendet që ne i shesim, është Beko, Grinding, Samsung, Philips, LG, Sony. Për këtë kënaqur ishin edhe klientët. Edhe pas zbritje ju më furnizu këto, mirë po tash me zbritje mundësia që po mund me pagu me këste, që nga 6 deri më 9 dhjetor, Neptun do i mirëpres konsumatorët e saj në kampanjën e fundit për këtë vit.